Takimi me të është i zakonshëm, por jo edhe tema diskutimit. Andaj, ambasadori amerikan Jeffrey Hovenier për rreth një orë qëndroi në zyrën presidenciale. Takimi me Vjosa Osmani në mbajt me dyer të mbyllura. Megjithatë u bë ditur se tema e bisedës kishte të bënte me zhvillimet e fundit në veriun e Kosovës. Dy ditë pas i u vrarë rreshteri i policisë së Kosovës afrim Bunjaku në fshatin Bojnsk të Zveçanit, Hovenier u deklarua para mediave kosovare. Sipas diplomatit amerikan, ka ende punë që të sqarohen të gjitha rrethonat e ngjarjes. Madje amerikani nuk e përjashton mundësinë për sulmet e tjera që mund t'i organizojë ky grup. E dim që ka qenë sulm nga një grup i trajnuar mirë me pajisje ushtarake. E dim se janë vrarë disa nga sulmuesit e se disa kanë ikur, por ata thanë se ata e kanë humbur forcën nëse do ta përdorin këtë për sulmet e tjera. Duhet t'i ruajmë energjitë, pajisjet që janë sekuestruar dhe strategjitë që po punojmë. Ne jemi ende duke e marrë vesh se kush është përgjegjës. Kjo në kupton se pas tyre ka një lloj strukture, duke pasur parasysh trajnimin dhe pajisjet. Hovenier nuk ka pranuar të komentoj videon e publikuar nga ministri i mbrendshëm Gjelat Sveshla, në të cilën shihet nën kryetari i listës serbe Milan Radojčić si pjesë e grupit sulmues. E kam parë këtë video, kaç mund të them, s'jam në pozitë ta komentoj. Ka shumë gjëra që nuk dihen ende dhe kjo është e komplikuar, por këtë e marrim shumë seriozisht. Ishte kërcënim për Kosovën dhe popullin e Kosovës me pasoja tragjike. Po punoj me partnerët që të kuptojmë se çka ka ndodhur dhe të mbahen përgjegjës ata që e bën këtë. Jemi me popullin e Kosovës kur përballen me kërcënime dhe kjo do të vazhdoj edhe në këtë rast. Si pas ti, situata aktuale reflekton nevojen për angazhim aktiv në dialog. SBA vazhdon të kërkojnë nga Kosova dhe Serbia të angazhohen në mënyrë aktive në dialogun e ndërmjetësuar nga BE-ja, jo për të negociuar zbatime dhe marrëveshje të reja, sepse kemi një marrëveshje të mirë dhe një aneks të mirë të zbatimit, por të arrijmë zbatimin e plot nga të dyja palët të kësaj marrëveshjeje. Ne duam të shohim që marrëveshja e orit të zbatohet plotësisht nga të dyja palët. Hovenier ka thënë se nuk është në dieni nëse ka pasur negociata për lirimin e sulmuesve.